Sektori për punë të brendshme në Tetov në bashkëveprim gjegjësisht koordinim me veçeverisjen lokale të Tetovës dhe Gostivarit, dje kanë filluar me aktivitet për largimin e veturave të vjetra dhe të braktisura në përhapësirat e trafikut në Tetov dhe Gostivar. Në fazën e parë të këtyre aktiviteteve, në të gjitha veturat e këtilla janë duke u vendosur afishe informuese me shkrim, me të cilat kërkohet që në afat prej 3 ditësh, pronarët e veturave t'i largojnë dhe t'i lirojnë hapësirat e bllokuara me vetura që nuk janë funksionale. Në qoftë se nuk veprojnë sipas njoftimit të realizuar sipas neni 63 të ligjit për sigurinë në komunikacion dhe rrugë, këto vetura do të ngritën dhe largohen nga shërbimi komunal i Karotrecit dhe do të dërgohen në lokacione adekuate, ndërsa pronarët për këtë shërbim do të duhet të paguajnë shërbimin e caktuar. Krahas kësaj, pronarëve të veturave do t'ju përgatitet edhe flet pagesa të detyrueshme për kundërvajtje me gjo prej 45 eurove në kundërvlerë të denarit. Qëllimi i këtyre aktiviteteve është që t'ju ofrohet lëvizje e lirë dhe e sigurt këmbësorëve dhe pjesëmarrësve të tjerë në trafik në Tetov dhe Gostivar, posaçërisht në afërsi të shkollave dhe objekteve të tjera publike.